papa rien. Mais c'est FIFA du tuma. A tu mi tre tesh bul fati zotni. Mo shkrit mo moshën me tëm. Zot vetëm sa se qita jashtë. Pre asaj dite kur ma se kam ndezë. Tash, së paku në një pik jemi të parabarta. Që të dy me cigare ndorë. Unë e kam për parsin që e kam të nga. Pamja gjakë dhe kokës pasyri. Një javë resh nuk hangra buk. E më vonë, u mësova. Gjahu më bë rutin dhe pasion. Pjesë e pandash me jetës. Zotni, ne du të largohem nga kjo vend. Është marë. Skalën i rikën me. As kush mund t'ju vinë në ndinë, nuk mund të vdesne. Asa i lepuri nuk është dashur që të vdesë dhe në të mirë. Por jasë që ndodhi. Ma t'i ko para 30 jetësh. Eks dhe ka gjuetia. Gjerat ndodhi. Po, por... Jësë jeni lepë. Jeni njeri. Njëjet njeri ju kushtën shtrajtë, s'ka shme. Në këtë botë, ka njerës me shpirt lepër. Frikacak. Ikin, pshien pas gjerave t'liga, s'të shikojnë sy. Diti sa t'vogël e ka zemrën lepëri. Sa shumë frigohet aj. Sa shpejtë ndjenë rëziku. Po e di. A, bra. Nuk ka njerës më t'lik se ata që kanë shpirt lepoj. E që i frigohen vdekjes në gjithë qast. Zëni, a i një mirë. Ka me edhe. Po djerësit. Dhe pakuj. Dhe pakuj. A i një më mirë tash? Jo. Kam nevoj për më tepër. Tash, pas që s'kam vetër as një pik ujë. Shko gjej di ku e mbushë. Po këtu është malë, unë nuk e di ku ka ujë. Është një krua në thellësit malit. Është pak si i fshehur, për nëse kërkon me kujdes, e gjenë. Po nëse nuk e gjenë? Gjatarë të vërtet, kanë intuit zhvilluar. Gjaj shumë si zagartë kërë në asin gjau. E ti, fillim më thej se e gjatarë. Po ashtu i thash, ashtu i thash, ashtu dhe janë. Nëse me të vërtet je gjatarë, dhe dhe gjesh. Nisë shpejtë, shpejtë nisë. Mikun tim në vend të gjauët. E vrava gabim ishtë dhe të gjithë thanë. E po. Aksident. Nuk desh. Isha i ri. Si këtë djarë që në që lojsa. Shta është fati gjatarëve të ri. A i iku, unë t'i shkoj mendja të mos këthejt më. Të më
Më lërë vetëm e të vdes këtu. Jo. Ai nuk do të më lërë vetëm. Se gjatharët nuk e trathoj njëri tjetrin. Gjatharët e vërtet kam besë. E mbajnë fjale. Ende ka shpres? Jo. Ska shpres për mua. Gjithë shka do të marrë fund shumë shpejt. Bëhet qefi që ma sole ujnë. Ta është besoj se e gjatari vërdet. Unë ke vëra me qëllën. Ishte aksident. E kuptoj. Gjatarëve të mirë ndodhin aksidentet. A i një më mirë tash. Brenda po diqim. E jashtë po më dhikë. Pijem borëzët një. Së po e shini. A më tregon diqka. A më thua më të vërtet. Betohem se dhe të flasë të vërtetën dhe vetën të vërtet. Si e gjete krojnë thëllësit malit. Rastë se shte qëtë. Nuk është e vërtetë. Pa kush e din atë krua? Tregom atë vërtetim. Më ka treguar babajin kur kam qenë fëmi. Babaj? Po. Babajin... Djes pas... Ka qenë gjatar. Gjatar? Shpesh më mërte me vetën gjyëti. Të regon të përshqetsit e malët. Fliste për e gërsin e kapët. Vëm të ujkut të rinjë të dera. Për dimrin e gjatë me borë. Një natë kisha e tjetë të mërshme. Ajma të regoj krojnë. Dhe më thështë se askush nuk e din atë krua. Vetëm gjatarët me përvoj shkojnë regullesh dhe pinuaj në atë krua. Bile shpesha e quen të dhe kruaj gjatarëve. Kruaj gjatarëve? Po babaj, si vdicë? Pati aksident. Me makinë? Dhe që aksidentalisht mu aty të kroj. Aksident që ti të kroj. Pse? Mëse kini njohë ju? A jo. Nuk besoj ta kjo njohë. Ka shumë gjatarë në këtë andë. Nuk është të thënë që të gjithë njërë me zvetë. Thanë se ka qenë aksident. Më shumë si vetë vrasi, por ne... Zakonisht, para mëngjesit andej kalonin derrat e egrët dhe elbët. U morëm vesh që të mos lëviznin nga pozicionet. Pas pak, para me e kaloj një kolon e derrëve dhe egrë. Që lova tri herë, mbi turmën e derrëve dhe... Ishte të tëra. Ti... Që lovë dhe? Do të thotë... Ajë nuk e pas ka vrarë vetë.
Ti që mu me tera të kaju vro? Nuk desha. Besom një se ishte aksident. A nuk tash se aksidentet ndolli? A rove së dhe tim që love? Më rastësisht. Mu nuk të vend. A nuk është e natyrshme kjo? Kjo akmarje e natyrës. Unë desha të ndimoj, por ishte te përvo. Një plumë e kishte goditur në kokë. Me s'pë mundësaj. Ti e qëllove babajnë te para 20 vjetësh. Ta shumë ty. Të dy aksidentalisht. Qif jetën ka më ndruar ditën e dasmës të. Ditën kur do të aveshësh fustanin e mësërisë. Se shmi listur mu së njërës, pam një në një bretreshe. Ndërroja që atë ditë. Yeah.